Ore, shikoj herë mrapa, ktheu se se ndjen plumin ara. Good night. Shiva. Shikoj herë mrapa te koka. Oe. Yo, don't be scared. It was just a firework. Fucking pussies. Lejle. Ja rohtë Allah, duke nejtë në balkon të vinë të gjujnë. Dy veta, rëp të shtëpisë, ja kam plas kokën njerit me qyl o gangu. Po si erdhën atë, erdhën afra, qa? Po shera si zot, isha duke dëgjuar këngën. Mos rëp. Oh, një shik sharë. Erdhën. Kush ka gomar, më ndihmoni me një gomar ju lutem. Edhe Po mos vlla, po ti po s'ike nga aty, po s'u më qefe i çik, po ti po ike më keq e ke. Po iki që tani, ta po vesh atletet. Shik sharë. S'djen as gjuajnë. Shiko, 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 shiko baruti, shiko baruti, shiko. A shikoni barutin? Dale. Shiko barutin, ro. Qa Po qa, Shiko barutin, shiko. Shikoni barutin, shiko si gjuajnë. Shiko s'din as gjuajnë, shiko barut atë, shiko. Po qa, me qa i gjujtë, me çifte? Me çi, jo, e shplazën dy herë. E shplazën dy herë çiften e ikëm me vrap. You qifsha rëp. You fucking pussies rëp. Nuk më prekin dot mua hekrat. Nuk më prekin dot, e kam shumë të fort, e dini vetë. Po ti po do t'ju bëj o vlla pallo. O kem, po të pyesja kam që ish parë. Allahu Po jo. Shica. Kaq, unë kur them Allahu finihim bima shita, e dini vetë sa e fort është. La hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Shikoj, shiko barutin e çiftes. Piçkat e mutit. Tani çuna, kush është këtu? Më ndihmoni pak. Mos i lini të më fusin brenda. Piçka. O, qa do i ndodhi juve tani, rë. Mos i lini, çuna, më duhet një gomar. Më ndihmoni me një gomar, ju lutem. Mam, ishte vetëm fishek zjarre, mam, mos u trem. Rri brenda, mam. Shiko baruti rë të shtëpisë. Shiko baruti, shiko. Tre Po, herë, po. sa gjuhet, katër herë gjuhet me armë. Katër herë gjuhet me pistoletë e ikët me vrap. Kët ju qifsha rëp. E di si ja kam plas kokën njerit me qyl? Oh, rëp të shtëpisë. Imagjinoje këta me armë, u me qyl, e ikën me vrap. Rri e mbaroj punën. London. O Gent, nuk i bëje dot do me thënë, po i bëj unë sa tani po. I qifsha rëp të theva vetë xhamat e komshisë. Kisha katër qyla këtu, shikoj. Katër qyla gango, i vetëm dy më kanë ngelur. Po do i qi rëp, të erëve të juve të gjuni me armë. Pët ju qifsha rëp të lodhur. E po rria e disa po më shijonte, po dëgjoja këngën. Ma los pak atë këngë që po dëgjoja këtu. Kë këngë vlla? Ish natën e ka emrin. Qifsha rëp. I qif dërri mamën mu. Po, më bëjeni mend. Jo baruti majnë çati, s'dini as gjuani me armë. Katër herë gjuajtët, katër herë gjuajtët me armë se ja u mbajti të rinit. Mbarojeni punën. Ja kam plas kokën njëri. O Gent, po pse se bëja dot më, qa duhet të bëj unë këtu ora? Katër herë gjuajtët me armë, i qifsha rëp. O vlla, do t'ju bëj ari, ju kam bërë gjithë ata njerëz kam bërë, po prit që t'i jap pasaj drejtën t'i bëj ajo se unë jam duke bërë Jam muhabet. rapa gangu. Jo, jo, s'ke që. Por, Ha? am dhe një gjë mbrapa? Hiqe bluzën. Ktheu mirë, ktheu mirë. Jo, jo. Grije zërin, grije zërin, vetëm grije zërin. Ka mendoni se plumat e juve mund të kapin? Allahumma kfini bima shita. La hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Vogla, Kur ja ke nisë, ke bo veç për hap. Një nga ato të vogla. Shumë ka bo më normal. Pluma, barut të skandal. O vlla, ju kam bërë ju që thoni ca unë, ju kam bërë, o vlla. Bo shumë gjina. Oj, që mam, ishte vetëm fishek zjarre, mam. Mam. Ishte zjarr. It was just a firework. It was a firework. It was just a boys playing. Hajde te puna. It's a firework. It's a firework. Ha. No, it was just a firework. It was a firework. It was just a firework. Don't be scared. I kanë gjujt pau, pau. Imagjinojeni me pistoletë, me armë, zio, ja kam plas kokën me qyl njëri. Me qyl ja plasa kokën. Vetëm një nga ato të voglat më ka kap. Po e Anajdi, i thuaj Anajdit faleminderit për këtë trikon që më vjen dhurat në Tiranë. Kjo është firma e Anajdit njerëz, edhe më ka respektuar. Anajd Kalajdi shumë faleminderit për këtë firmë. Më ka Ta mbajt gëzosh. shumë vjet këto tre ditë. Ta gëzosh thot. Anajd, mos ma merr seriozisht vëlla se ti shikon vetë gjendjen. Po Anajd, shumë faleminderit se më ka mbajt zet. Tani çuna më duhet një gomar. Gjoni. Më thuaj, Zio, më i thuaj dajës më duhet go, më duhet gomar se do më arrestojnë tani. Opa, erdhën, erdhën dajt në anë. Erdhën tërë dajt në anë. Po e nuk është film këtu e po ju thom. Erdhën dajt me armë, o vlla do më arrestojnë, urdhro. Po e nuk është film këtu po ju thom. Mos shani na për internate se do ju do, do ju do ju mysin njerëz, se nuk është film. My hands are up, my hands are up, I'm good, I'm good. Nuk është film. I'm live. I'm live on TikTok. Look, my hands are up, my hands are here. My hands are here, look, my hands are here. No, I haven't heard nothing. I think the boys are just throwing fireworks. Look, my hands are here. Can I put my phone down, please? Can I put look? Can I put my phone down, please? I'm talking. I, I don't know. The boys are just throwing fireworks. Can I just put my phone down? Is that alright? Yeah. I shall keep my hands up still. Cool. I'm gonna light a cigarette. Is that alright? What, what's going on? You called us. I haven't rang no one. The boys are just letting off fireworks. I don't know. It's just the neighborhood boys. Ashtu rri, ashtu. Vej durt mas koke që t'jesh më... Okay. I'm just gonna light a cigarette. Did you call us, mate? Nah. No, I think it's just fireworks in the neighborhood. I'm just like. I don't want to say I'm live right now. I don't want everyone to know. Yeah, I'll show you my hand. Can you see my hand? My right hand. Bro, go. What? Mate, what's the what's your flat number? I'm showing you with my hand. I'm showing you this one. This one. Five. That's it. The one above you. Do you know the one directly above you? Above me. I'm not too sure. Eight. Eight. Yeah. I shifsha rop më morët e shtetin prap. I shifsha motrën. I'm just lighting a cigarette, boys, yeah? Kujdes se duken njerëzit mrapa, good. Mam, ishin vetëm fishek zjarë. Majni man. Look, my hands are up, please. I'm just gonna light a cigarette. I'm gonna light my cigarette. Is that okay? Step forward. Kallin e live-it. What's happened? O, i qifsha rob plagoset komshiun, i qifsha rob s'dini as gjuani. Mate, Nothing, just fireworks are getting let off. who's in, who's in your house? Just one here. Who's in my house? I've got my mum, a girl, and a baby. That's not my house. You got to press there. You just got to press. I don't know. Your comments. I can't buzz you in, man. E më tha zio do ta haj kokën e njëri këto ditë, më tha. E s'ka marrua kohë. Ishe pu prap, kam 18 vjet këtë lagje gjeta rahatire. Po s'ka marrua kohë. Oh, s'ka mbaruar sa ja kemi nisur. Sa ja kemi nisur. Një mirë. Nuk gënjenër, jo. Nuk gënjenër, jo. Shiko barutin e zio. Janë rrena shtor, ja u garantoj unë. Shiko barutin zio, shiko e plagosën e komshin lart rrok, gjuetën komshin. Shiko barutin këtu te çatia ime. Po e nuk janë rrejnër, kjo nuk është rrejnër. Kam bërë o CL 63-shi. Shikoj si mi prun dajt me armë, rrot. Kanë nxjerr dajt me armë, shikoj. Tër dajt me armë i E qish. mal, bëra. Okej, okej. Pasha Allahun se janë rrejnër. Nuk shahen që do djemër. Ju kam thonë një mijë herë. Mos shahen. Unë atyre djemve, vetëm prisni. Po jam hërgujt se jena gabim. Fshiheni shumë kohë në Dubai e djem, nuk do fshiheni shumë kohë në Dubai, unë do ja nis farave, ku të keni? Keni gjuajt maman, keni gjuajt motrën, keni gjuajt fëmijën në shtëpi. Ku ti keni farat? Në Skorpion. Ku ti keni fara tani? Gaz. Mos shaj, ur guq. Nuk po shaj, qysh? Ju qirop mu më piv do Po ja mos shyj. shaj, o zemra vllajt, në gjë mu. Ta gjej kush e bëri këtë sonte do ju shyj farat. Ur E... mos shaj. Po e tër fisi im ngriuni, çilt keni andej do ja shyj farat e fisit. Çilt keni. Prit sa të mbaroj burgun, se të më futët e në burg i qifsha rëp. Farat e fisit do i shyj rëp. Rëp ka Po nuk fut kush në burg, jo, në burg a mirë. burga mirë, pse kaq të fort janë këta, lari ato llapa llapa me mua xio rëp te shtëpisë. Po mos e rap je gabim, ore, po mos shaj njerëz. Lami ato llapa llapa. Po mos thuj mu lëni ato llapa llapa, ore, se s'jam të të bëj gjë, mos shaj njerëz. ore. Do ja tregoj Je unë. kesh me të prekër. A nuk flisni ju për kallash midis Londrës? Ç'ne gjuani me çifte i qifsha rëp. Po unë s'jam i HB, o guq. Unë jam i Skëndervishës. Po provon të mi mburrësh HB-t mua këtu nuk janë një lloj njeriu Po çaj. mos fol pa lidhje, o guq. Unë nuk e di, nuk po akuzoj. Unë me kush. të ram në qafë, unë me të ram në qafë të kërkoj falje, o guq. Po më shkel kallo e ti xio. Po më shkel kallo se shikoj, nan motër edhe fëmijë në shtëpi. Unë jam i pabes, Ajo do si ma bet lagjen rob, do më fusni, më futët unë e i pabes. Shikoj. Oh, hey, mate, there's no need to break the door. There's no need to break my door, mate. Do më thyen derën e shtëpisë tani. Please, man. Hapet, uh, open the door. Zi intriga, unë intriga. Po më thyen dhe derën e shtëpisë. Look, there's no need to break the door. Sharap të shtëpisë. Ju publik që shkoni e i futni njerëz tër. Ju që keni qef me pa gjak, ju jeni motrë shirare. Ju, ju e ju qifsha rëptër. Hajde shani, hajde, se blok hani, o motrë shima. Ju jeni motrë shira që futni intriga e i shifni njerëz të, të, të sagatur. Ju që futni intriga. Ju jeni ato që vini Yes, i gjizoni pak sta të moment. sta ma byta me O atë, fole zio, sta man, ma zio flet byta shumë me ti atë. zio. Flet shumë, do të dërgoj zërin. Njerëz inxhizojeni se mbase më rrafin, ta kem për provë, se po vin mbase më rrafin. Flasën shumë, ha? Mos i linit më rrafin. Leje tani e Ah, zio, zio, se ti e di çfarë gjesti bën tani, nuk gjuhet mamaja, nuk Janë gjuhet me të armë, msha e shtuare, anë gjonërë. nuk gjuhet me armë te mamaja ti. Po Prap, janë të msha, leja ato lafër, se s'po të bëj gjatë se më vjen kesh me... prap po ja lëpin Albanians, erdhëm gjuajtën maman. Ka maman. I kam shok, o vlla, ato njerëz. No problem, mbaj shok. Mbaj shok. Dhe ti i ke pas shokërë. Dëgjoj mua se ti prap, prap, prap me gjuajtën maman me armë tani. Edhe ti po më thua mua janë njerëz me vepra. Ja tregoj. Rrugët kam bërë unë. E gabim mërguq. O guq, uljo dhe meno, o vlla jam. S'duhet mu hap, mu gatru me njerëz, o guq. Unë jam ai djalë që rëp të shtëpisë po ja u futa kësaj. Je me nerva, në gjonë, je me nerva. Të fi, jo zio, ke bërë gabim. Po më thua mua më gjuajtën mama me fëmijë në shtëpi, gjuajtën me armë e ti po thua janë çuna me vepra. Ta tregoj unë veprat. Ta tregoj unë veprat. rëp. Tek ku. Okej, shok, okej. Ja tregoj unë veprat. Okej.